Qoftë lëvduar Jezu Krishti, mirëmbrëma për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë në këto momente që të lusim së bashku mbrëmësoren e parë. Sot është e kremtja e Shën Pjetrit dhe e Shën Palit. O hyj më eja në ndihmë. O Zot shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës amen. Aleluja. Himni. Me dritë të artë dhe stoli trëndafili, o dritë e dritës, botën mbarë hijeshove, duke mbushur qiejt me martirë të përmendur, në këtë ditë të shenjtë që u jep fajtorëve faljen. Dertar i qiellit, po ashtu mësues i rruzullit, gjyqtar të shekullit, pishtar të vërtetë të botës, njëri me anë të kryqit, tjetri ngadhnjyes me shpatën, zotërojnë dafinat në kuvend të jetës. O Romë e lumtur, që je veshur me purpur, gjakut të çmueshëm të sa e sa princave, jo për lavdinë tënde, por për meritë të atyre, Për bukuri shkëlqen në të gjithë botën. Ju çift dafinash me besim të veçantë, fesë përkushtuar, në shpresë mbi të gjithë të fuqishëm, të mbushur me gurrën e dashurisë dyfishe, pas vdekjes së mishit lutuni të rrojmë. Trinisë i qoftë lavdia e përjetshme, nderi, pushteti edhe brohoritjet, në një Hyj të vetëm që i përket sundimi, që atëherë e tash ndër shekuj të amshuar. Amen. Antifona e parë. Ti je Mesia, biri i Hyjit të gjallë, lumi ti, o Simon, sepse ta zbuloi Ati im. Psalmi 117. Lavdërojeni Zotin o kombe të gjitha, madhërojeni së bashku o popuj të gjithë. Sepse e madhe është dashuria e tij ndaj nesh, besnikëria e Zotit qëndron për amshim. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Ti je Mesia, biri i Hyjit të gjallë, lumi ti o Simon, sepse ta zbuloi Ati im. Antifona e dytë. Ti je Pjetër shkëmb dhe mbi këtë shkëmb do ta ndërtoj kishën time. Psalmi 147. Lavdëroje Jeruzalem Zotin, madhëroje o Sion Hyjin tënd. Sepse i forcoi shulat e dyerve të tua, i bekoi bijtë e tu në ty. Ai ua siguron kufijve të tu paqen, ai të ushqen me palcën e grurit, Ai e dërgon fjalën e vet mbi tokë, lajmi i tij vrapon me shpejtësi. E hedh borën porsi lesh, e derdh brymën porsi hi, e lëshon breshrin porsi kafshatë, kush mund të qëndrojë para të ftohtit të tij? E dërgon fjalën e vet e ato shkrihen, çon erën e vet e ujërat rrjedhin. Ai ia zbulon fjalën e vet Jakobit, drejtësitë e gjyqet e veta Izraelit. Nuk bëri kështu me asnjë komb tjetër, asnjërit nuk ia zbuloi vendimet e veta. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Ti je Pjetër shkëmb dhe mbi këtë shkëmb do ta ndërtoj kishën time. Antifona e tretë. Ti je lajmëtar i Hyjit o Pal, apostull i shenjtë, ti e shpalle të vërtetën në mbarë botën. Kënga krahaso letrën Efesianëve kapitulli i parë. Qoftë bekuar Hyji. Ati i Zotit tonë Jezu Krishtit. I cili na bekoi me çdo bekim shpirtëror. Në qiell në Krishtin. Në të na zgjodhi. Para krijimit të botës. Që të jemi të shenjtë e të papërlyer. Para Tij në dashuri. Ai na parashënoi për vete. Të jemi bij në shpirt. Në sajë të Jezu Krishtit. Me pëlqimin e vullnetit të vet. Për nder të lavdisë së hirit të Tij. Me të cilin na pajisi me anë të të dashurit. Në të në saje të gjakut të Tij. E fituam shpërblimin. Në të na u falën fajet. Me anë të begatisë së hirit të Tij. Të cilin Hyji e ndikoi në ne. Bashkë me çdo urti e kuptim. Ai na vuri në dijeni. Mbi misterin e vullnetit të vet. Synim që lirisht kishte vendosur. Qysh më parë ta kryente në të. Kur të plotësohej koha. Të vërë çdo gjë nën kryesinë e Krishtit. Të gjithë qenësitë. Që janë në qiell e në tokë. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Ti je lajmëtar i Hyjit, o Pal, apostull i shenjtë, ti e shpalle të vërtetën në mbarë botën. Leximi i shkurtër Letra drejtuar Romakëve. Pali, shërbëtori i Jezu Krishtit, i thirrur për të qenë apostull, veçanërisht i caktuar për të kumtuar Ungjillin e Hyjit, të cilin Hyji e kishte premtuar qysh më parë me anë të profetëve të vet në shkrime të shenjta mbi Birin e vet, të gjithëve në Romë të dashurve të Hyjit, të grishurve, shenjtërve, hir e paqe prej Hyjit Atit tonë dhe prej Jezu Krishtit Zot. Përgjigja e shkurtër, Me guxim të madh e shpallën fjalën e Zotit. Me guxim të madh e shpallën fjalën e Zotit. Dëshmitarë të ngjalljes së Krishtit. E shpallën fjalën e Zotit. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Me guxim të madh e shpallën fjalën e Zotit. Kënga Ungjillore Magnifikat, Antifona. Apostuj të lavdishëm të Krishtit, të bashkuar në jetë, vdekja nuk i ndau. Kënga e Virgjërës së Lume sipas Lukës Ungjilltar kapitulli i parë, Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im e harei brohorit Hyjit shëlbuesit tim. Sepse shikoi me pëlqim mbi shërbëtoren e vet të përvuajtë. Qe se që tani të gjitha breznitë do të më quajnë të lumtur. Sepse punë të mëdha bëri për mua Hyji i Gjithëpushtetshëm. I shenjtë është emri i tij. Mëshira e tij brezni me brezni. Për ata që e druajnë. E tregoi fuqinë e krahut të vet. I hodhi poshtë qëllimet e krenarëve. I rrëzoi princat prej fronëve të tyre. E i lartësoi të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin ç'të hanë. E të pasurit i nisi duarthatë. I ndihmoi Izraelit shërbëtorit të vet. Duke sjellë në mend mëshirën. Si ua pati premtuar etërve tanë. Në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Apostuj të lavdishëm të Krishtit, të bashkuar në jetë, vdekja nuk i ndau. Lutjet e besimtarëve. Krishti mbi themelin e apostujve dhe profetëve ndërtoi kishën e vet. Atij t'i drejtohemi me lutje. O Zot, ndihmoji popullit tënd. Ti e thirre peshkatarin Pjetrin që të bëhet peshkatar njerëzish. Mos pusho të zgjedhësh veprimtarë të Ungjillit që të shëlbohen mbarë popujt. O Zot, ndihmoji popullit tënd. I urdhërove detit të fashitet, që të mos fundoset lundra nxënësve. Ruaje kishën tënde nga çdo rrezik dhe jepi fuqi Papës tonë Françeskut. O Zot, ndihmoji popullit tënd. Pas ngjalljes grigjën tënde të shpërndarë e bashkove rreth Pjetrit, bari i mirë, bashkoi të gjithë popujt në një vathë të vetme. O Zot, ndihmoji popullit tënd. Palin apostull e dërgove të kumtojë Ungjillin popujve. Bëj që fjala e shpëtimit t'i predikohet çdo krijese. O Zot, ndihmoji popullit tënd. Çelësat e mbretërisë qiellore ia dorëzove kishës sate. Hapi dyert e qiellit për të gjithë ata që kanë shpresuar në mëshirën tënde. O Zot, ndihmoji popullin tënd. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, E mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O Zot Hyji ynë, ti ia dhe kishës sate të mirat e para të fesë së Krishtit, nëpër apostujt e shenjtë Pjetrin e Palin. Bëj që me ndërmjetësinë e tyre, t'i fitojmë prej teje ndihmat e domosdoshme për shëlbimin e amshuar, nëpër Krishtin Zotin tonë. Amen. Zoti na bekoftë, na ruajtë prej çdo së keqeje dhe na udhëheqtë në jetën e pasosur. Amen.